ata të cilët kur i godet një musibet. Musibe vëzër në gjuhën arabe i thojnë edhe na përdojnë musibet, e ka kopë një musibet. Por në gjuhën arabe musibet do më thonë diçka qka gjuhët dhe qëllohët. I thojnë esa behu, e gjuhiti dhe a qëllohët. Do më thonë në Kur'an vëzër, kur vjen musibet qka vjen, ne kemi përmendë të kur kemi folë për kaderin pak, kemi thonë se kur vjen sprova Allahut vjen me kod filanit e filanit. Shko gjuhet që ti. Adhe nuk katë Allahu kutur, kur gjo. Nuk shlonë Allahu, shloja kanë të roke. Këtë janë ropë të mi, jo. Shko të filoni. Adhe ti e gjenë, subhanallah, për njerëzve kriminel, jetojnë vitet gjata, kur gjo si prej këta. Hajnë për sendeve më të mira që eksistojnë. Kanë siguri kur kusë një afrotat e mi. Nësë me kuptu dhe zërë, për anës Allah, është të qudi. Unë, i shepi njerëzve, së të jetojnë krita komoditetit, kanë fuqi, kanë ushtri, kanë pare, së një afrohet kërkush atërë, dhe del nga ana tjetër, përshemë ka ana muslimave, varfëri, skamje, vrasje, bomba, burgosje, dhe thukë shka të ndodhë, subhanallah, dhe Allah i mësë mukon, ajo ana tjetër, të ka e plëtson, që shë shpikon këta? Allah u gjitha thët, elledhine i dhe esabet të mësive, ata sa të kur i gjunë, sprova dhe i rokë. Dhe gjithmonë sprova Allahut e godet vendin e vetë. Kalu inna lillahi wa inna ileyhi rajiun. Ata thonë, ne jemi të Allahut dhe tek Allahut dhe të kthejemi. Të Allahut jemi, ka dhënë komentatorët, mulken ha, wa ibadetën. Të Allahut jena pronë, ajna ka kriju, dhe në Allahut në adhurojna. Dhe më thonë, qka është adhurimi, vëzër? Qka është adhurimi? Maja e dashuris me skajnë në nështrimit. Adhurimi, qka është? Maja e dashuris me skajnë në nështrimit. Kër Allah u vepron në bityje, e ti e të adhuru ata, qka thue? Ja, Allah u t'jamë në. Aja të bo, unë e duha ta mas shumëti. Qka dojnë e të baje? Shema, a kini pa vëzër? Kër ti e do dika. Edhe e do, doste ki, shok, mik. Dhe thot, bemi që të pare së bënduar. Ty që ati shkuton, meri. Se, e di, do se kamë në kutë dojnë e qkoje. E di që ki vetë se mas i mi ka lipë mu, do me po kajrë dishka. Apo këllot dikush, bema se ta pak ta përdori dhe ki i dost. Mu konë që se një thu, se për ma lipë ti mua. Apo kër ta lipë për shemë dhe vladi, qka ban prindi, na. Se, se e do ata. Atere, para më dhe zërë Allahu kur dhe prom bineve. Thot, bema se ta për. Dhe ti nuk i duhet dhe zërë. Njeri ti duhet, Allah nuk më duhet. A nuk duhet rovi me thonë, e di a i shka ban me mua. Ata dhe të Allahu të bare kjeve tjela, ata të se thonë, të Allahu t'jemi dhe tek Allahu do të kthehemi. Ula i ke alejhim salavatun më rabbihim. Këta, po të tilëve, do të uzbresim salavate. Atyre u takojnë salavate për Zotit, do më thonë, a mundët një muslimanit thjesht Allahu i miqu salavate? Shikur që na thojna, Muhammedi sallallahu aleyhi sallem, dhe i dërgojmë ati salavate. A i dërgojnë Allahu dikuj salavate? Shekhe Rusamë të imi e thotë, me dhejbi sahabëve dhe tabi enve, dhe tabi tabi enve, në gjumhurin e tërë, shumisës dërmusit e tërë, ka qenë se salavatët i takojnë edhe muslimanit. Kjo jetë është i qartë. Atyre u takojnë salavatën nga Zotë. E qka salavatë? Kur thojnë në neve, sallallahu aleyhi vësallim, dhe Allahu qovë salat, mbi për nga mbena aleyhi salat e salam. Qka i bje? Allahu e përshëndet. Allahu i dërgof përshëndetje Muhammedi s.a.s. dhe selame. Tani që kjo, a mundet mi taku njerit? Robit? Thjesht? Po, mundet mi taku. A da do që e khulisam të imie, fjallë Allahu gjellu ala, ula i ke alejhim salavatu më rabbihim, kushtot inna lillahi, vë inna i lejhi raji un, qka ndo dhe zë? Allahu i thot, përshëndet në qëta. I thot me loqe, unë për përshëndetje qëta. E tani dhe zë, jetë një mesele, cila është më e madhe, me të përshëndetë Allahu, me të mëshiru? Me thonë Allahu, dhe mund, përshëndetje për tyje. Apo me të mëshiru, thotë Shejhu Sam dhe mije, përshëndetja është kulmi që ka e hapë Zoti dikujna. Mëshira është e para, dhe mund, mëshira sa me kalu e zorin. Dështë, përshëndetja, dhe mund, është, dhe mund, cili e dalimi mes Muhammed e Sam dhe musliman e thjesht? Dhe mund, edhe musliman e thjesht përfitojnë nga mëshira Allahu. Edhe Muhammed sa përfiton nga mëshira Allahu. Ku dallohen? Se Allahu e përmen ata. Apo e ka bërë për shembull në zan, e shahdu anna Muhammeden Rasulullah. Jo, përmendje. Domthon, Allahu e përmend më shumë.
E Allahu nuk e përmendi kanë me emër dhe mbi emër vetë se e do shumë. A do dhe Shejhu Islam të imie, fjallë Allahut, ata kanë salavat e pizotit, ja u përmendi Allahu emër. Thot, unë e filanin pedu. Kjo, unë e madhe. Fjallë Allahut, unë e pedu filanin. Dhe mund, nuk bëhet mua, vetë se kam e më shiru, po kam i dhanë shumë më shumë.